Njëras tjetër infektuar me Delta është shënuar në Gjirokastër. Bëhet fjalë për një 23 vjeçare e cila pasi u kthye nga Greqia ku ishte për pushime, u paraqit për të bërë testin pas shfaqjes së disa simptomave. Burime nga shërbimi epidemiologjik bëjnë të ditur se reja ishte e pavaksinuar, ndërsa familjarët e saj që kanë aplikuar vaksinën kanë rezultuar negativ. Para dy ditësh në shfaqje një rast. Përsëri mund të themi që ai rast është studente në një universitet në Norvegjë. Personi, studenti ka ardhur, është qytetar i Gjirokastrit, është larguar, ka shkuar një javë në pushime në Greqi, atje ku është kontaminuar, është marrë me virus, dhe ka ardhur këtu. Simptomat e parë ka shfaqur para 3-4 ditësh. U paraqit pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Gjirokastër, ku doli COVID pozitiv. Deri tani pacientja për momentin është shumë e mirë. Përveç se një temperaturë dhe një pritje fyti, situata e saj është e mirë për moment. Studentja nuk ka qenë vaksinuar, kurse pjesëtarët e tjerë të familjes saj janë të vaksinuar. Kjo tregoi që edhe me testet që u bën pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor, rezultatet e tyre dolën negative. Kjo tregon që vaksinat janë më së efikase. Nuk ka rëndësi se çfarë vaksine keni bërë, për shkak se që të gjitha janë shumë efikase ndaj të gjitha varianteve. Kjo e tregoj dhe rastin edhe këto dy rastet e fundit që kanë dalë në qytetin e Gjirokastrës, që kanë qenë dhe me variant Delta, që personat familjarë të cilën nga gjithë të vaksinuar, kanë rezultuar COVID negativ. E sigurisht apeli që vjen nga bluzat e bardha të këtij shërbimi është vaksinimi, e vetmja mënyrë për të mbrojtur. Shërbim ky që ofrohet edhe në qendrat e posaçme, por edhe në teren. Bëjthire gjithë qytetarëve Gjirokastrit, kryesisht edhe në ato në zonat rurale, ku e kanë dhe qikë më të vështirë, që të adresojnë me njërë të mjeku i familjes për të vaksinuar. Për shkak se varianti i ri Delta në krahasim me variantin e parë Alfa ka një përhapje dhe një përsëritshmëri më të lartë dhe kryesisht në moshat e re. Me këtë rast u them që të gjithë qytetarëve Gjirokastrit që vetëm mundësi që ne t'i bëjmë një barierë mbrojtës këtij virusi është vetëm vaksinimi. Prandaj të mos hezitojnë të shkojnë te mjeku i familjes, qoftë edhe të mbajnë një farë distancë me gjithë personet të cilët vinë jashtë të rrethit të Gjirokastrës.